Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Në qoftë se sot ju shkon mendja për një supë të shijshme dhe të shpejtë, sot do t'ju tregoj si ta përgatisim këtë supë. Për përgatitjen e kësaj recete, duhen këta përbërës: 250 gram meshë grirë, 2 lugë gjelle miell, 1 kokë rrëpez, 200 gram kos. Erza do të përdorim majdanoz dhe nenexhik. Nëse keni dëshirë, mund t'i hedhni sipas dëshirës çfarë do lloj erze që doni ju, por këto dyja i shkojnë shumë kësaj supe, njëkohësisht edhe krit. Do të kemi 1 karrotë, 1 qep dhe 3 thelbi hudre. Do ta bëjmë me vaj ulliri, pra jo me gjalp, sepse është edhe mishi i grirë dhe del pak e rënd, prandaj unë e gatuaj me vaj ulliri, ju mund ta gatuni me gjalp, por sasia e gjalpit do t'jenë jo shumë e madhe, pra që të dalin e shëndetshme si supë. Pra do të hedhim 3 lugë vaj. Tani vazhdojmë me zegrim qepën. Qepën do ta agrim në kubik, jo shumë të mëdhej, as shumë të vegjël pra. Dhe hedhim tek tenxherja. Kështu grimë dhe hudrën. Hudrën kemi thënë e shtypim në fillim në mënyrë që ta agrim më lehtë. Edhe të agrim në sa të mundem e të jetë. E hedhim edhe hudrën tek qepa. Dhe vazhdojmë të agrim. Do t'i shikojmë derisa të zbuten dhe të marrë një ngjyrë që kemi thënë ne, ngjyrë floriri. Jo të diqen, po të skuqen. Prandaj duhet ta përzim, ta trazojmë her mas here në mënyrë që mos na digjet qepa. Tani bëjmë hedhjen e mishit. Dhe vazhdojmë të trazojmë që dhe mishit të skuqet, sepse është një supë që bëhet shumë shpejt, prandaj mishi pothuajse është kur të skuqet këtu është i gatshëm për servirje, por do t'ja japim edhe një zgjidhje të lehtë derisa të bëhet fiks. Pra lëm që të skuqet. Dhe në këtë moment do ta bëjmë edhe perën e karrotës. Karrotën mund ta presim si të keni qef. Mund ta presni rrethore, mund ta presni me rende. Unë e dua që ta bëj në kubik të vetën time, prandaj dhe ju ja sugjeroj kështu. Karrota jep shumë shije supës, njëkohësisht jep edhe syrin e bukur. Po ja u tregoj edhe një sekret që unë e përdori që ta bëj supën sa më shpejt, kur vi nga puna dhe nuk kam bërë gjë gati për drejt, unë vendosi gjithmonë ujë të supës që të nxehet, pra që të valoj, që në momentin që të skuqen këto gjërat, edhe dhujt dhe pothuajse është gati të punën, pra vetëm një varë do. Prandaj edhe këtë gjë po ju rekomandoj edhe ju, që ta ngroni ujit përpara, që mos të vononi si procedurë, pra që të bëhet supa më shpejt. Kjo është arsyeja se mund të hedhë edhe ujin e ftohtë. Pothuajse është e ka thirrë komplet ujin langun pra, dhe nuk ka fare lëng. Tani do të bëjmë edhe hedhjen e karrotës. Se gjithmonë të themi që bëhet një supë të shpejtë. Supa do të vonoj sa të zihet karrota, sepse mishi është skuqur, pothuajse është bërë gati. Skuqim edhe pak karrotën. Rozit. Tam është një erëz që shkon jashtëzakonisht pothuajse gjitha supave, kurse sot do ta kombinojmë nenexhik me majdanoz. Nenexhikun e kemi të thashë, pra e kemi mbledhur gjethet shumë të lehtë, keni edhe ju ta bëni kështu siç e kam bërë unë. Gjethet e nenexhikut i kam lënë të thahen në hije dhe i kam bërë me dorë, s'ka nevojë më asnjë gjë sepse janë gjethet e holla dhe shisa mirë janë
mbluar. Këtë jo një lugë gjellë plot, pra do ta lëm gati për gjysmë. Mos e hedhni shumë, ju kam thënë gjithmonë sasinë e kritës dhe të shkoni duke provuar. Ujtë është ngrohtë, tani hedhim edhe ujin. Sasia e ujit nuk është kjo përfundimtarja, sepse siç ja kam shpjeguar tek supa e pulës, do ta bëjmë me miell dhe me vezë, dhe që mos na pritet mielli dhe veza, do t'ja hedhim edhe një sasi ujë në momentin që t'ja hedhim masën tjetër. Kemi hedhur 1 litër ujë në fillim dhe do t'ja shtojmë edhe një gjysmë litre më mbrapa, sepse edhe nëse del pak e hollë, ne kështu e duam supën, t'jetë pak e hollë. Lëm supën që të valoj për 5 deri në 6 minuta. Sepse do të valojnë edhe 10 minutat e tjera me masën që do t'ja hedhim, kështu që bëhet fiks. Dhe vazhdojmë ta përgatitim salcën. E thym vezën. Tani do t'ja hedhim pak piper të zi. Nikosisht do t'ja hedhim edhe pak keri. Në qoftë se ju nuk e keni provuar njëherë, ja rekomandoj që ta provoni, sepse ka një aromë shumë të mirë. Do ta përzim mirë. Tani bëjmë hedhjen e kosit tek veza, pra. Vazhdojmë e krahasojmë. Hedhim edhe 2 lugë miell, pra kemi thënë 2 lugë gjella. Tani e përzim mirë në mënyrë që masa të mblidhet dhe të bëhet një masë kremoze, pra mund ta quajmë edhe salcë në rishej. Kemi bërë salcën gati. Tani do të bëjmë hedhjen e 300 ml ujë tek supa për ta ftohur, pra, në mënyrë që mos na pritet salca. Dhe mund ta largojmë pak nga zjarri. E hedhim ujë që ta ftohim masën. Tani e kemi ftohur supën tonë, e vendosim tek zjarri dhe vazhdojmë e hedhim masën. Pra do të kemi kujdes që mos na pritet masa. Kjo është shumë e rëndësishme, pra. Prandaj një sasi ujë ja rekomandoj që ta leni për në fund, që ta ftohni supën. Në mënyrë që ku ta hedhim salcën, të mos pritet, por të bëhet masë kremoze, pra. Do ta trazoj derisa të fillojnë të marrin vaj, pra. Pra të dashur miq, tani supa jonë po valon, do ta lëm të valoj për 10 minuta dhe pas 10 minutash e kemi gati për servirje. Sa ta shtrojmë ne tavolinën, ta bëjmë gati, supa është bërë tamam. Ja, pra kanë kaluar 10 minuta nga koha e zirjes. Tani është gati për të servir. Yndyrën e ka nxjerr sipër. Shumë njerëz i hedhin gjalp sipër, por unë nuk ja rekomandoj sepse është një supë me mish. Ka vezën, ka vajin e ullirit, ka sa dush yndyrë. Prandaj unë nuk e rekomandoj gjalpin të këtij receti. Tani do bëjmë servirën. Servira bëhet e ngrohtë. Pra është një supë që përmban të gjitha vlerat ushqyese. Ja, pra të dashur miq, kjo ishte receta që përgatita sot për ju. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale, në Instagram dhe në Facebook. Duke ju falendruar shumë dhe shpresoj që do ta gatuni sapo ta provoni për herë të parë, do ta gatuni shumë herë në familjet tuaja, sepse është një supë shumë e shijshme.